Λαυδί Ζώτη δε Περεντή Στον, εφαλεντερόεμε δε Σότσενα Ντέντσον, το ήμουν στεπίνε τι το σέιτ. Δε τα αδωρούεμ έμουν τι το σέιτ. Ζώτη, τε να γιάπ φιάλ πρέι φιάλες τε τι το σέιτ, φιάλ τε τσίλα τι κέμι τε νεβόησμε δε τσέικα νεβόη σπίρτη ιόν και τε μούντε τε ρόη. Σι πας Ματέωτ, ον τζίλι σι πας Ματέωτ δε τλετζόιμ, Καπίτουλιν 15 δε παραγράφη 21. Παραγράφη. Γκρούαια κανανέασε. Παστά η Ιησούς πας ιουλαργούα και αντέι, εσχ ουγγίλισι πας Ματέωτ, καπίτουλι 15 παραγράφη 21. Παστά η Ιησούς πας ιουλαργούα και αντέι, ο νης δρέιτ ρεθίναβε τε Τύρους δε τε Σιδόνιτ. Δε ια νιε γρούα κανανέασε, τσε κίστε άρδουρ νγα ατό αν, φιλέι τε Μπερτάς, δουκε θεν κίμο σύρ πρ μουα ο Ζώτ, ο Μπύρι Δαβίδιτ. Βαίζα είμαι εσχ τμερσίστ επουστούαρ νγα νιε δαιμόν. Πρα ενούκιου προτζίτς φάρε. Δε δισέπουι τε τίου αφρούαν δε ιου λούτεν δουκε θεν ελεσόιατε, σεψε πο Μπερτέτ πασνέσ. Πράι ο προτζίτς δε θα. Ον νούκ jam δεργούαρ γε τίου përveç të delet e humbura të shtëpisë të Izraelit. Por ajo erdhi duke dhe e adhuroi duke thënë, o Zot, ndihmom. Ai u përgjigj duke thënë, nuk është gjë e mirë të marrësh bukën e fëmijëve dhe t'ua hedhësh këlyshve të qenëve. Por ajo tha, është e vërtet, Zot, sepse edhe këlysht e qenëve hanë thërrimet që bien nga tryeza e zotrinëve të tyre. Atëherë Jezusi ju përgjigj duke thënë, o grua, i madh është besimi yt, tu bëft ashtu si dëshiron, dhe që në atë qast e bia u shërua. Amen, fjales të Zotit. E falenderojmë sepse vepron në mënyrë të mrekullueshme dhe vepron në orën e ti gjithmonë, si kurse e dim dhe e kemi dëgjuar, në orën e ti bën Zoti veprën e ti. Jezus i thot, u largua që andej, u nis drejt rrethinave të Tirës dhe të Sidonit, pra Zoti vepron, si kurse e tha. Punoj dhe ati im vepron, dhe uroj që ta ndjekim edhe ne Zotin në veprën e ti, sepse thot, ku të jem unë, aty do t'jetë edhe shërptori im. Ku është shërptori i Zotit? Në gjërat e Zotit, në veprën e Zotit, aty është shërptori i Zotit. Po të shofim Zotin, do të thonim se nga mëngjesi se si vazhdon Zoti në momentin që ngrihet deri në dark, cila është ajo që bën gjithë ditën. Nga mëngjesi ngrihej Zoti dhe shkonte në lutje. Shkonte në malin e ullivet të lutej, që të ketë bashkësi me Atin e Tij qiellor. Pastaj Zoti u bashkonte me popullin, që t'u bënte të mira, që t'i mësonte, që t'i ngushëllonte, që t'i shëronte, të çlironte shpirtrat. Sido që të jetë, për këtë arsye erdhi, thot tek profeti Isaia, erdha thot të predikoj e zgjidhjen e prangave. Pra të burgosurit të çliroj shpirtra, për këtë interesohet. Ky është qëllimi i Zotit ton. Si do të marr nga errësira shpirtrat dhe do t'i sjell në dritë. Shkruan apostujt dhe thotë se na zhvendosi
nga pushteti i errësirës dhe na futi në dritën e tij të mrekullueshme. Këtu na çoi Zoti. Të gjithë atje në errësirë ishim të gjithë. Në pushtetin e errësirës, të verbër, kështu ecnim të zotëruar nga dëshira tona, nga lakmi tona, nga mëkatet tona, të mposhtër ishim nga të gjitha këto. Dhe dëshmia jonë është kjo se një moment erdhi Krishti në jetën tonë, na çliroi, na takoi, na gjeti, na çliroi dhe na dha dritën. Ik birim, na thot, nga errësira dhe eja në dritë, ndiq mua. Unë jam e vërteta, thot, unë jam jeta dhe drita. Është Krishti. Drita është Krishti. Falenderojmë Zotin. Dhe na pëlqen të jetojmë me këtë dritë, të rrojmë me Krishtin. Jeta jonë është shumë e bukur, vëllezër dhe motra. Është shumë e bukur jeta jonë. As nuk na ka lodhur, as nuk jemi mërzitur me këtë lloj jete kështu. Të gjitha, në të gjitha ecim me shpresë, me gëzim, e dim se çfarë u bën në ne, do të thot apostulli i Perëndis, se e di se ku besova, e di se ç'u bën në jetën time. E di se ç'na ndodhi ne, si nuk dim. Sigurisht që dim, sigurisht që mendojmë. Njoftëm të vërtetin, jetën e përjetshme. Dhe gëzohemi për këtë. Gëzohemi që të jemi me Zotin, të jetojmë me Zotin, ta ndjekim Zotin në jetën tonë. Të flasim për emrin e ti, për mërkullitë e ti, të kemi bashkësi me te, sa më të, s'ka gjë më të bukur nga kjo. Bashkësia, thot, bashkësia jonë, do të thot Gjoni, është bashkësia me Atin, bashkësia me birin e ti, falenderojmë Perëndin. Kjo është ajo që kemi bashkësi me to, është me Atin dhe me birin. Dhe nëse thot, Zoti së më doni, që së më doni pra, unë thot, dhe t'i zbatoni urdhrat e mia, unë dhe Ati thot, Zoti, do të vimë dhe do të banojmë në atë njeri. Në atë njeri që më donë dhe që zbaton urdhrat e mia. Vjen Zoti, Jezu Krishti, vjen Triniteti Perëndi dhe banon në shpirtin tonë. E falenderojmë dhe lavdërojmë. Si të mos e lavdërojmë, si të mos flasim për te, si mund të mbyllim gojën tonë. Nuk mundemi të ndalojmë, që të flasim për mrekullitë e ti në jetën tonë. Dhe doli thot në krahinat e Tiros dhe të Sidonit, që të bëjë të mira njerëzve, sikur se thamë. Dhe aty është pra dhe shërptori i ti bashkë me Zotin, dhe ne ndjekim hapat e shpëtimtarit tonë Jezu Krisht. Ku du të shkosh në mëngjes, kur të ngrihesh, nuk du të shkosh të lutesh për para, të bashk bisedosh me Zotin tënd, të mbushesh me frymën e shenjtë. Pastaj ku do të shkosh? Patjetër që do të shkosh në punën që punon. Atje çfarë do të bësh? Do të rrëfesh Krishtin. Nuk të ndalojmë se rrëfyeri emrin e tij të shenjtë. Dhe në shërbesën e vëllezërve ton, lavdi Zotit. Të ngushëllojmë vëllezërit ton. Të ndihmojmë kishën, unitetin e kishës, falenderojmë Zotin. Ku të shofesh një prishje, diçka, atje të shkosh të ndihmosh, atje të shkosh të ndërtosh, të lutesh, dhe sa du të kemi kujdes, vëllezër dhe motra, këtë kohë, këto kohët e fundit, të kemi kujdes unitetin mes njëri tjetrit, diçka ku armiku veçanarisht e lufton, që të vëjndarje me mes të vëllezërvet. Lufton
E dini qëtha i për ty? E dini se më telefonoi dhe më foli për ty filani dhe tjetri? Dhe fjalë pra, dhe përshtjellime. Jo. Të mos i lem vend as pak për të tilla gjëra. Duhet pra të vëmë një gardh, një prit. Nuk dua të dëgjoj. Më mirë të mbyllim telefonin fare. Kështu nuk është, vëllezër të motra. Duhet pra që shpirtin ton ta mbajmë të pastër. Kur fjala e Perëndis na thot për shembull që të mos flasim fashë theme, si do të bëhet kjo? As të hapi gojen të flas për të tjerët, por as të dua të dëgjoj, do më thënë thashë themet. Jo. Përse? Sepse më infekton, më bën dëm brenda në shpirtin tim. Ajo që vjen nga veshët e mi dhe e lën të zbres nga veshët, zbret në zemrën e njeriut dhe vjen dhe të infekton. Sido që të jetë, kjo është ajo armatimi që do të kemi mburojen e besimit, të që të shuaj shigjetet e zjarta të djallit. Sa duhet të kemi kujdes për shëtërimin ton, për pastërtin ton, dhe që të vim në temën ton. Ajo grua thirri drejt ti, duke thënë, ki më shirë për mua, o Zot, biri Davidit. Ja, pra, ka një problem të madh në shtëpinë e saj. Ka një sëmundje, ka një gjendje shumë të vështirë në shtëpinë e saj. Nga e njëjta rrugë kalojmë të gjithë, qoftë kananease ajo, qoftë samaritane, apo qoftë Zakeo, dhe të gjitha këto emra që na flet shkrimi, jemi ne. Është jeta jonë, është ecja jonë, është rruga jonë e gjitha. Nga aty kalojmë nga e njëjta rrugë. Dhe ku do të shkojmë që të thërrasim ndërsa thërret Zotit? Ki mëshirë o Zot, biri Davidit. Edhe ne aty shkojmë tek Zoti, në të njëjtën rrugë ndjekim, ndihmojmë o Zot. Ki mëshirë. Dhe sa bukur që lexojmë tek psalmet e Davidit. Thirra thot Zotit nga thellësia e shpirtit tim. Pra sjell lutjen e ti, biri i Perëndis. E din se nuk ka askërkun ndihmë nga askërkun tjetër. Davidi ka kuptuar. Uroj ta kuptojmë edhe ne. Ngrej sytë e mi lart drejt maleve dhe shoh se nga do të më vijë ndihma. Ndihma ime vjen nga Zoti. Nga Zoti që ka krijuar qiejt dhe tokën. Nga atje vjen ndihma jonë. Ai do të na ndihmojë. Ai do të drejtojë. Vjen në një udhkryqje shpeshherë në jetën tonë. Dhe ke nevojë të drejtoj dikush. Ku të shkoj tani? Nuk di. Nuk di çfarë të ndjeku, nuk di nga të kthehem, nuk di cilin rrugë të marr. Hapen dy rrugë përpara mejet. Nga të shkoj tek Perëndia, të shkoj të pyes Zotin. Zot, ti drejtom. Ti më shfaq rrugën tënde. Sa bukur që e tha Mojsiu, Zot, të lutem, ma shfaq, të lutem rrugën tënde. Sa bukur e? Të vish thot me mua. Shko thot prania ime do të jetë me ty. Jo thot prania ime ende, dua të jesh ti me mua. Mojsiu, sa bukur. Dua të vish edhe ti o Zot me mua. Dua të ndjej, dua të prek, dua të dëgjoj zërin tënd, dua të ndjej pranë me jetë. Zot, dua të jesh me mua. Dhe kështu janë fëmijët e Perëndis, kështu duan të jetojnë. Për këtë arsye, kur e humbim praninë e Perëndis, ndjehemi shumë boshlek, shumë keq ndjehemi. Shumë të vetëm, të vetmuar, kështu ndjehemi. Nuk kam o Zot praninë tënde, nuk ndjej hirin tënd në mua. Dhe pse? Sepse kështu kemi mësuar të rrohem me praninë e Perëndis.
Ki mëshirë për mua, thot ajo grua, David, biri Davidit. Zoti thot nuk ju përgjigj me fjalë. Janë mësime këto, e? Ndërsa i therras Zotit, ndërsa e sjell lutjen time dhe shpeshherë tani ta sjellim edhe tek ne, shpeshherë shkojmë me lutjen tonë, me agjerimin tonë, mbase me një luftë personale që bëjmë, me një betejë personale, betejë të veçantë, një betejë të fshehtë bëjmë. Dhe askush nuk e din se çfarë luftë të bën ti, në të cilat çfarë betejë të bën pra. Vetëm ti dhe Zoti i din betejën tënde e njeh, se sa lufton. Por Zoti e di, është e sigurt se Zoti të njeh. Dhe në orën e tij do të vijë, në orën e tij do të vijë Zoti, këtë do të shohim. Këtu pak fshehet nga kjo kananease. Është, do të thonim, është sistemi, apo është mënyra. Shpeshherë Zoti e bën këtë. Një periudhë kohore në jetën tënde, dikund të mos duket, të fshehet. Dhe aty është shenja ku besimi yt provohet dhe provohet besimi jon. Besimi jon do të provohet, sikurse provohet ari dhe pastrohet në zjarr. Thot fjala e Perëndis nëpërmjet zjarrit del i sprovuar, sepse duhet të ikin të gjitha përzirjet e tjera që janë. Kemi besim, por kemi edhe krenarinë në te. Kemi besim, por kemi edhe egoizmin brenda. Kemi besimin, por kemi edhe pak të këqija brenda neshe. Është një besim pak i përshtjelluar ky, të cilin duhet ta pastroj dhe të mbetet një besim i pastër, pa asnjë përzierje tjetër. Besim i si ari i kulluar. Nga ky pozicion i besimit, kurrë të mos lëvizesh. Të mos të të shofë Zoti nga ky pozicioni i besimit që të biesh, por jo të qëndrosh aty, çfarë do që të bëhet? Shofim njerëz të Perëndis. Nga ku të fillojnë? Nga Abrahami? Nga baba i besimit, i cili arrin, në çfarë moshet arrin Abrahami kur vjen për të marrë kërkesën që i bëri Perëndis për një fëmijë? Sa vite priti? Pra sikur të mos kishte shpresë, besoi duke u bazuar në Zotin se do të bëhej atë i shumë kombeve, sikurse i ishte thënë. Kështu do ta shtoj pasardhjen tënde, kështu i tha Perëndia kur i dha premtimin. Thot, dil jashtë, shif, ngrej syt në qiell. A mund të numërosh yjet në qiell? Jo, Zot. Kaç do ta bëj pasardhjen tënde? Mund të numërosh rënën në breg të detit? Jo, i thot. Kaç do ta bëj pasardhjen tënde? I thot. Dhe sa bukur, thot se Abrahami i besoi Perëndis. Në atë pra që i tha Perëndia. Fjalën e Perëndis nuk e diskutojmë. Nuk do ta vëmë fjalën e Perëndis që të themi se mos është ndryshe, mos nuk e dëgjova mirë, mos nuk është kështu, ma derisa tha fjala Perëndis, derisa ta premtoi Perëndia, mjafton që ta premtoi Perëndia, që të jetë zëri i Perëndis, por derisa ta tha Perëndia, atë thotë që premtoi është edhe i mundshëm që ta bëjë, por ti prit. Priti Abrahami. Dhe më pëlqen kjo që thotë atje tek ku e shpjegon tek Romakët Pali dhe thotë se nuk u llogarit trupi i tij i vdekur 100 vjeç pak a shumë dhe se si ishte e vdekur Sara mitra e saj sa për të lindur fëmijë, nuk e llogariti këtë, që të thotë ma ku shkoj tani? A kështu shpesh herë themi ne, ma ku shkojnë? Ku shkon tani ti?
ku ato që mendon nuk bëhen. Ato që mendon që të tha Perëndia, edhe thua jo nuk bëhet kjo. Lëre. Ma që janë këto, nuk bëhet, nuk realizohet. Më kujtohet pak ato 12 vëzhguesit të cilët u futën të vëzhgojnë tokën e premtuar. Që ju tha Mojsiu, shkoni thot, njën nga çdo fis dhe vajtën. U futën në tokën e premtuar, pa në vendin, vend që rrjedh të qumsh dhe mjalt me të vërtetë. Vend shumë frytëdhënës, klima shumë e mirë, të mira të gjitha sa kishte në te, dhe njerëzit do t'i mposhtim, por brenda atje të ajo popullsi, janë edhe gjigantët, ishin disa bashkë me të shkurtit, disa shumë të gjatë, gjigantët, thot, deri aty thot, ku mund të shkojmë ne të hymë atje, o zotë, zotëri i Mojsi, zdo t'ja dalim atyre. Kështu thot, biri i Perëndisë, ka frikë. Kjo është një ndjenjë të cilin duhet ta largojmë. Uroj që të na ndihmojë Perëndia të gjithëve të ne. Uroj që Perëndia të gjithëve të ne të na ndihmojë në këtë pikë. Në këtë pikë të gjendjes tonë frymërore dhe frika pra e, frika nuk është nga Zoti. Kush ka frikë nuk është nga Zoti. Gedeoni thot, kush të jetë që ka frikë të mos futet. Frikacakët nuk futen në mbretërinë. Frikacakët nuk futen në mbretërinë e qiejve. Nëse kemi dyshime, hezitojmë. Zoti çfarë thot? Mos hezitoni thot. I thot ju Zeut, shko thot, mos ki frikë. Shko se do t'jem unë me ty. Dhe ato u kthyen 12 vëzhguesit dhe than, ma nuk hym dot. Dhe jo vetën kaq, por dekurajuan edhe popullin e Perëndis. Dhe në një bashkësi në qoftë se jemi me njëri tjetrin, në qoftë se nuk e di çka të thuash, në qoftë se nuk e fjalë të Zotit, në qoftë se nuk ke një fjalë ngushëllimi, një fjalë këshillët, më mirë të mos flasësh. Pa tjetër do të flasë dhe të tërgoj se jam edhe unë këtu dhe kam dhëmë diçka për të thënë, më mirë të mos flasë. Lërë të flasë, vëllai tjetëri, që ka një fjalë për të këshilluar, që ka besim në zemër të ti, që do të japë zemër të tjerëve që dëgjojnë. Pra jemi në kohën ku duhet të japim zemër vëllezërve tonë, popullit të Perëndisë, që të marrë zemër, të marrë kurajo. Perëndia është me ty, ka për të të ndihmuar. Vazhdo vëlla, përparo. Rënë Zoti, do të hymë në tokën e premtuar, do të hymë, do ta mposhtni vendin, pa tjetër që do ta marrim vendin. Derisa na tha Zoti, s'është që e themi ne, dhe nuk është asë një vendim egoist ky, por Zoti na tha. Na e premtoi Perëndia dhe sigurisht ju kujtohet se Jozeu dhe Kalebi ishin dy nga të 12-të që folën frymërisht. Sepse thotë se brenda tyre kishin një tjetër frymë nga të tjerët. Uroj që Perëndia të na mbush dhe të shtoj brenda nesh besimin. Besimin në fjalën e Perëndisë. Besoj atë që lexoj. Do ta bëj Zoti. Ma është doktorat thanë se nuk bëhet, nuk shërohet. Është shumë vështirë gjendja. Po. Nuk thot ndonkush se nuk janë të vështira gjërat. Por për Zotin a janë gjërat të vështira? Po të vesh Krishtin pranë problemit, ç'është problemi? Ç'është pengesa? Ç'është ai mal, thot, përpara tejet? Është fush, thot. Fush përpara tejet. Si i shef besimi, si i shef Perëndia, dokort,
Por besimi jon si shef gjerat. Fush, ma malin ta shofe fush, po, e bën përëndia. Zoti do ta bëjë, jo ne. Por këtu Zoti nuk i përgjigjet Sirofenikases. Nuk ju përgjigj asaj, nuk mori përgjigje nga Zoti. Asnjë përgjigje nuk mori. Shkojmë, trokasim derën dhe më kujtohet një ëndër që më tregoi Zoti, ishte një vëllai joni nga Kalkidikia dhe kishte me të vërtet një problem të madh, shumë të vështirë. Dhe e sillte pranë Zotit ose përpara Zotit me lutje dhe me agjerim. Por nuk bëri pak ajo betejë që kishte ai, kaluan shumë ditë lutje dhe agjerim për të, sepse problemi ishte i pasgjithshëm. Ishte shumë vite problemi i tij. Dhe vëllai në betejën e tij këmbgulte. Dhe mirë bënte që këmbgulte. Sikur se na e thot fjala e Perëndisë. Lutuni thot dhe mos u mpakni në lutje. Të mos lodhemi të lutet, se lutri dhe tregon Zoti një vegim i vëllait, një vegim dhe i tregon derën e qiellit, portën e qiellit dhe popullin e Perëndis që të duke trokitur derën e Perëndis, por ishte një distancë nga dera dhe nga populli. Pra kishte populli, ishte pak disa më mbrapa, të tjerë ishin akoma më mbrapa dhe të tjerë akoma shumë më mbrapa. Por ky vëlla që bënte këtë betejë kishte arritur tek dera dhe trokiste derën. Dhe të tjerë ishin, por ishin më mbrapa ti. Dhe dëgjoj nga brenda zërin e Zotit, ku i tha, kush është? E hap derën një engjëll, shef vëllain, dhe i thot Zotit se është filan vëlla. Dhe i thot Zoti, mbyllë derën. Dhe mbylli. Vëllai qëndroi përsëri nga jashtë derës së trokituri. Lavdi Perëndis. Lutuni dhe mos u mpakni. Duhet të hym, duhet të qëndrojmë dhe të trokasim derën e Perëndis. Ku të shkojmë? Kemi kënd tjetër? Mos të shkojmë të drejtohemi dikun tjetër? Ma ku të shkojmë? Mas kërkun tjetër smundemi. Do të qëndrojmë aty dhe do të trokasim derën e Perëndis derisa ta çel, derisa të hapet. Dhe kështu vazhdoi edhe vëllai në betejën e tij, betejë e fortë, agjerimi dhe lutjet. Dhe shef përsëri vegimin. Motër ishte që pa vegimin dhe përsëri vëllai gjende jashtë derës, trokiste gjithnjë, përsëri u dëgjua zëri i Zotit, kush është, e hap derën engjëlli, është filan vëllai, thot Zot, dhe i thot Zoti, le të marrë kërkesën e ti. Të marrë kërkesën e ti. Dhe sigurisht në mënyrë të mrekullueshme, na e tha vetë vëllai, se si Zoti ju përgjigjë. Dhe i zgjidhi çështjen që ishte e pazgjidhshme për njerëzit. Nuk kishte zgjidhje, por për Perëndin jo. Për Perëndin ka zgjidhje. Pra duhet të qëndrojmë bashkë me Zotin. Dhe në qoftë se Zoti bën këtë test përpara kësaj gruaje, sepse një test bëhet, është sepse provon Zoti edhe besimin e saj, edhe durimin e saj, edhe përuljen e saj. Nuk ju përgjigj Zoti me fjalë as pak. Dhe ju afruan dishepujt dhe e luten
Zotin duke i thënë, lëshoje atë grua sepse po bërtet pas nesh. Ndiqe pra nga këtu. Thërret këtu. Dhe qëfar të themi, edhe nesh pësher nuk kemi durim për vëllezrit tonë të themi. Nuk mundemi të bëjmë durim. Thërret vëlla im, së dëgjoj dot, nuk mundem, le të ndaloj të mos bërtas. Jo. Në base, më mirë është që në atë orë të futimi edhe ne, që të bashkohemi në betejën e vëllait tonë. Edhe ne të thrasim dhe të marrim problemin e ti që të bëhet problemi joni. Nevoja e ti të bëhet nevoja jona, sëmundja e ti të jetë sikur sëmundja jonë. Problemi ti të bëhet pra probleme dhe për ne. Sa mirë do të ishte nëse mendonim vëllezër dhe motra dhe të shkonim të gjithë me të njëjtën frymë tek Zoti. Ky është uniteti. Ky është ajo pra së bashku, të gjithë së bashku thotë të shkojmë. Çfarë do të thotë të gjithë së bashku? Do të thotë me një zemër. Kështu është pra të gjithë së bashku. Me një zemër shkojmë pra të bashkuar. Shkojmë me një rregull të gjithë së bashku, një trup që të shkojmë të trokasim derën e Perëndisë. Kjo është pra të gjithë së bashku, me një zemër dhe me një frymë, me një besim, me besimin e Ungjillit. Jo kështu sikur se bëjnë këtu dishepujt, sigurisht që nuk i keq kuptojmë, sepse janë pa provoj akoma. Janë akoma pa provoj dhe bëjmë durim pra me të gjithë vëllezërit. E dini thot se të fortët le të mbajni dobësit e të dobëvet. Dobëtëvet. Do të forcohet, do të aforcohet Perëndia dhe të dobtin. Nuk kemi asnjë vëlla që të teprojë. Askush prej nesh, asnjë vëlla nuk është i tepërt apo motër. Dhe në qoftë se thotë se kam rënë, do të ngrihem. Dhe në qoftë se vëllai yt ra, Perëndia thotë po, është i mundshëm që ta ngrejë atë përsëri. Dhe vjet Zoti dhe na ngren përsëri në këmbët tona. Sa herë ram. Unë shumë herë kam rënë, ma shumë herë. Edhe ti shumë herë ke rënë, të gjithë ramë shumë herë, dhe në shumë jemi fajtorë të gjithë, dhe shpesh herë jemi përshtjelluar në jetën tonë. Po, Zotë, si u bën kjo? Si arrita në këtë gjendje? Si u këtë andisa kështu? Si e humba pranin tënde? Sa herë ka ndodhur në jetën tonë kjo? Shumë herë. Për Zoti shofim se me sa durim na mëson, na pret, na mëson, na ngushëllon dhe të thot, eja biri im ose bia ime të të marrë përsëri për dore. Sa bukur Zoti jonë është bariu jonë i mirë, kullot jetën tonë, vjen gjithmonë të na ndihmoj, s'ka për të të lënë pas dore e Krishti, mos ki frikë të shkosh përsëri në lutje dhe t'i thuash Zot, lem shibera, eja Zot të më mëshirosh. Mi falë mëkatet e mija, shpesher nuk e falim vetën tonë, shpesher bëhemi shumë të egër edhe ne vetë për vetën tonë. Mëkati jytë nuk është më i madhë nga mëshira e Perëndisë. Paudhësia jote nuk është më e madhe nga hiri i Perëndisë. Është shumë më i vogël, sepse ku të ketë tepruar mëkati, kaq më tepër ka tepruar hiri i Jezu Krishtit. Dhe u përgjigj Krishti duke thënë, nuk jam dërguar gjetju përveç të delet e humbura të shtëpisë të Izraelit. Kjo ishte përgjigja e Krishtit. E provon atë grua, sikur se na provon edhe ne. Por thot një paragraf të bukur duke thënë se s'kam për të të lënë të tundohesh me shumë se forca jote. Por bashkë me tundimin do të edhe të ndërhyjë që të mundesh ta kesh durimin e duhur. Pra kush i mban të gjitha këto fije të holla, këto kush i njef forcat tua, kush e din se deri ku mund të durosh, deri ku nuk mban më edhe të ndohesh, vetëm Zotin e njef kufin ton, vetëm ai e din. Dhe lejon të shkosh deri aty dhe thot stop, vjen Zoti, stop.
e ndjek armikun. E ndjek, por edhe ne të kundrështojmë, të nënshtrohemi në Krishtin dhe të kundrështojmë djallit që të ikë nga ne. Por më pëlqen ajo grua e cila në jon e parë që i tha Zoti jo, çfarë bëri? Thot, ju afrua dhe e adhuroj duke i thënë Zot ndihmom. Në jo të Zotit, në jon e Zotit mos u ashpërso. Në jon e Zotit mos u skandalizo. Mos u skandalizo. Në jon e Zotit mos u kthe mbrapa. Mos u kthe mbrapsht. Mos e vej me Zotin. Mos u egërso me te. Në jon e ti. Për çfarë të bëj vëlla, do të shkosh të adhurosh. Sikurse bën këtu kjo grua, e cila nuk ka ecur, besoj, në kish, kjo sirofenikasje, në kish, jo, nuk besoj të ketë kaluar në kish. Por si i din këto gjëra? Si i bën këto gjëra? Sa zemër e bukur është kjo që ka? Sa bukur që mësohemi nga qëndrimi i saj, nga ky shembull që jep kjo grua, e cila vjen të adhuroj Zotin në jon e ti. Ti thot Zoti, nuk të dua, s'do t'i përgjigjem kërkesës tënde. Po të më thot mua këtë, do të më thot sikur thot këtu X jam për ty, unë nuk do të di, nuk e di çfarë do të bëja. Më mirë të hapej tokë atë më gëlltiste. Shumë do të mërzitesha. Jo, më the, jo Zot, ma me të vërtetë o Zot, me gjithë mendë thua, të më thosh mua, jo, mua më the, jo. Por ja sa bukur këto. Vjen dhe adhuron Zotin. Duhet të adhurojmë Krishtin. Sido që të jetë, çfarëdo që të bëhet në jetën tënde, sa do e vështirë dhe e madhe të jetë fortuna jote, sa do i madh të jetë problemi, sa do që të ketë vonuar Zoti, sikur se u vonua për të vajtur tek Lazari. Kur shkoi Zoti tek Lazari, kishin kaluar 4 ditë, thot fjala e Perëndisë, që kishte vdekur. Zot po të ishe këtu, vëlla im s'do të vdiste. Zot po të ishte u vënove, Zot, ku ishe o Zot? Përse o Zot? Nuk ka që u vënova për Zotin e, të gjitha janë nën kontrollin e ti. Kështu e kuptojmë, këto lexojmë. Për këtë arsye, adhuroje, sikur se adhuron ajo grua dhe thot, Zot, ndihmom, sikur të thoshim se nuk e pranon jon. Zot, ndihmom, mirë thua se nuk je për ne, por ndihmom, e di se ti mund të më ndihmosh, e di se je i mëshirshëm, e di se je i dhimbshur, e di se mund të bësh të gjitha, e di se s'ka gjë të pamundshme për ty. E di se mund të shëndrosh çdo gjendje në jetën time. Të kam parë edhe të tjera herë, o Zot, në kohët përpara, në vitet e kaluara, të kam parë të veprosh. Nuk mund diçka do të bësh. Ndihmo, o Zot. Pozicion i bukur i kësaj gruaje. Pozicion i përulur, përulje. Zemra të marrë një vend, një pozicion të tillë që të ulet në këtë pozicion. Nuk ngrejmë shtatë për para Zotit, nuk mundemi ta bëjmë këte. Ma e dinë se unë jam punëtor i ty, o Zot. E dinë sa vite të shërbej. Ma kush jemi e djali i madh tek historia djalit plankprishes, unë kaq vite të shërbej ty. E dini se sa fletushka kam shpërndar. E dinë se sa herë kam rrëfyer, Zot, emrin tënd për para njerëzve. E dinë se qëfar kam bërë për ty. E dini se çfarë përçmimi ka marrë nga njerëzit. E di sa jam përçmuar për emrin tënd. Dhe të kërkova një kërkesë të vogël dhe nuk ma jep. Jo, pa tjetër nuk do të flasim kështu tek Zoti. Por të shkojmë ta adhurojmë. Dhe ndërsa e thot këtë,
vjen një përgjigje e dytë nga Zoti, më e vështirë. Një përgjigje e dytë më e vështirë nga e para. Nuk është mirë që të marrë dikush bukën e fëmijëve të ti dhe t'ua hedhë qenvet. Pra të marrësh bukën nga fëmijët dhe t'ua hedhësh qenvet. Kjo për përulje akoma më të madhe. Ma vëlla e din të them diçka, janë përulur. Janë përulur, po, por mund të përulem akoma më tepër, kështu nuk është. Dhe shpeshherë ajo që dëgjojmë të bëhesh thot si dhe, si balt, Zoti të shtohet dhe unë të paksohem, unë të bije më poshtë, akoma më poshtë thot. Të mësosh që të falesh të gjithë, të mësosh që t'i duash të gjithë, të mësosh që t'u shërbesh të gjithëve, si bëri Zoti. Të mësosh të lash këmbët të gjithëve, të mësosh të miqësohesh me të gjithë. Ma jam miqësuar me 99, po për me një akoma nuk jam miqësuar. Të 100-tin, atë se duroj dot, smundem dot. Të gjitha, me të 99-tët i kam falur të gjithë, kurse të 100-tin nuk bëhet, edhe me të 100-tin. Sepse po të mos mund të miqësohem me të 100-tin, nuk më pranon Krishti. Nuk më pranon. Dhe është nga urdhrat e para që na dha Zoti në lumturit në mal. Kur thot të ofrosh flijimin tënd tek altari, lërë thë dhuratën. Shko për para, miqësohu me vëllain tënd, dhe pastaj el eja dhe bëjë ofertën tënde. Pra për para të miqësohesh, së pari ma unë dhuratën dua të të bëjë. Ne duam dhurata, të solla dhuratët e mia, o Zotë. Lutjet e mia, agjerimet e mia, rrëfimet e mia, veprën ose punën time, këto janë dhuratat e mia, i vej për para dhuratat, që ti shofësh, o Zot, ti sola, Zot, shifi, ja, këtu i kam. Dhuratat, leri dhuratat e tua, thot Zoti, dhuratat e tua, leri. Nuk numërojnë, dheresa nuk mund të shofësh motrën tënde, apo vëllain tënde, nuk dua ta shof, s'kam dëshirë ta shof. Nuk më nxjet ta shof, nuk dua. Është vëllai i 100, a thot Zoti. Aty do të shkosh të fërkohesh me te. Aty na fërkon Zoti mirë. Thoshte vëllai Evangjeli, jemi thot sikur gurt që janë në përrua, janë pranë njëri tjetrit dhe vjen uj dhe fërkohen njëri me tjetrin dhe lëmohen. Mbase kanë disa kende, disa kështu, vjen uj, i fërkohen me njëra tjetrin dhe bëhen rumbullak, të lëmuar, të bukur dhe rri njëri pran tjetrit. I shef në rall njëra pas tjetrit, sa të bukur, rumbullak, të lëmuar. Kështu do në Zoti, të jesh i mirë, të mos kur të afrohet dikush që të fërkohet me ty, të mos gërvishtet, të mos i shkaktosh plag. Kjo gruaja përulet, edhe në këtë që i thot Zoti, shikoni se si përgjigjet. Po Zot thot, por edhe këllisht ose qend han nga thërmiat që bien nga tryeza e zotërisë të tij. Pra një thërmi buket, Zot. Një thërmia, do të marrën një thërmi bukë dhe do të hanë. Pra nuk të kërkoj shumë, o Zot, sa bukur që i flet. Sa bukur, sa ëmbël, i flet Zotit. Sa e përulur dhe sa me shumë besim, dhe me përulje dhe me besim. Sa zemër e bukur. Të marrim këto shembuj të bukur, vëllezër dhe motra. Kur shkojmë tek Zoti, të marrim këto shembuj, të shkojmë me këtë frymë të bukur, të afrohemi Zotit me këtë frymë të mirë,
të besimit dhe të përulljes. Po Zot, do të majapësh. Po Zot, do të bësh. Por Zot, le të bëhet vullneti yt. Të lutem o Zot, jo se jam i denjt. Jo se jam më i miri nga të tjerët. Jo atë asgjë, asnjë mburrje. Asnjë shtatlartësi përpara Zotit. Kështu do të përparojmë. Dhe sigurisht Zoti kënaqet në këtë. Kënaqet Zoti, o grua, i madh besimit. Le të bëhet sipas asaj që kërkove. Sa bukurë, besimi i madh jete. Çfarë pa Zoti? Pa besimin në zemrën të saj. Ç'ishte gjithë kjo? Pse u bë e gjitha kjo? Ma pse kalova gjithë këtë provë? Sepse Zoti të provoj dhe të nxori artë të kulluar në përmjet zjarit. Sepse do të behesh një gur i përjetëshëm në mbretrin e Perëndis. Sepse asgjë e pa pastër nuk do të jetë që të hynë në mbretrin e qiejvet. Asgjë e pa pastër. Sepse pa shejtërim, askush nuk do të shoh fytyrën e Zotit. Pa shejtërimin, nuk hym. Për dy arsye, Zoti na lën vëllezër dhe motra në këtë botë, në këtë jetë. Një arsye është se na rilindi Zoti, na rilindi, na shpëtoi, na pagzoi me frymën e shenjtë, shumë na dha. Emri jonë është i shkruar në librin e jetës, pse nuk na merr? Pse nuk shkojmë në qiell? Derisa na shpëtove Zoti, na merr, pse na lën këtu? Kështu nuk është. Na merë, pse na shpëtove? Të tjere që nuk janë shpëtuar, mund të jenë akoma në tokë dhe të veprosh, me ta që ti shpëtosh. Për ne që na shpëtove, na merë. Jo, nuk të merë, sepse duhet të shejtërohesh. E para. Dhe e dyta, duhet të flasësh për mua. Duhet të flasim për Krishtin dhe veçanarisht këto ditët e fundit. Ku shofim se ç'bëhet, shofim se si është gjendja në botë. Fëmijët e Perëndis janë ato ku brenda tyret kanë shpresën e përjetshme. Për këtë shpresë do të flasim. Duhet të lajmërojmë, duhet të rrëfejmë Krishtin ton se po vjen të marrë popullin e tij, kishën e tij. Dhe uroj që në këtë vepër të futemi të gjithë dhe me shumë fryt të fitojmë. Nuk mendoj se kemi shumë kohë përpara, nuk kemi shumë kohë akoma. Atë pak kohë, po të jemi të mençur, le ta shfrytëzojmë. Keni kujdes thotë se si të ecni, jo si të pamençur, por si të mençur duke shfrytëzuar kohën. Perëndia të na bekojë të gjithëve dhe të vëjë fjalën e tij në zemrat.